Përmes intonimit të himnit kombëtar në kullën e Herojt Muj Krasniqi në fshatin Çabiç të Klinës, u bë sot hapja zyrtare e edicionit të 24 të festivalit folklorik mbarkombëtar Këndojmë Lirisë. Në ceremoninë e hapjes marrin pjesë personalitetet të njohura të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, përfaqësues të institucioneve qendrore dhe lokale, veteranë të luftës si dhe qytetarë të shumë nga viset e ndryshme shqiptare. Të pranishëm ju drejtuam një fjalë raste dhe kryetari i komunës së Klinës, profesor Dr. Zenon Elezaj, e cili e vlerësoi rëndësinë e festivalit në ruajtjen e kulturës historike dhe kultivimin e vlerave kombëtare. Për 3 ditë me radhë, Klina do të jetë kryeqendra folklorit shqiptar. Këtu do të mblidhen zërat më të mirë të këngës burimore, grupet artistike, vallëtarët, rapsodët që me talentin dhe përkushtimin e tyre japin jetë këtij festivali. Festivali i Këndojmë Lirisë ka dhe karakter garues, në kuadër të tij ndahen 15 çmime, ku çmimi kryesor mbajnë emrin e herojit të kombit Muj Krasniqi. Për 3 ditë me radhë, juria profesionale do t'i përcjellë me vëmendje të gjithë pjesëmarrësit dhe do të bëjë vlerësimin e tyre profesional, duke kontribuar në ruajtjen e cilësisë dhe prestigjit që ky festival ka ruajtur ndër vite. Në këtë manifestim mori pjesë edhe ish-komandanti i UÇK-s Ramush Haradinaj. Ai cilësoi herojin Muj Krasniqi si një nga figurat më të rëndësishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, duke theksuar se sakrifica e tij dhe bashkëluftëtarëve ishte shpresë për realizimin e aspiratave të popullit shqiptar. Edhe në ditë më të vështira, Muja është gjetë aty ku ka qenë më vështirë. Më kujtohet në 24 mars 98, kur ka ndodhur lufta në Vllxhan, Muja me bashkëluftëtar e ka shënuar stacionin tonë Kiel pikë ditësh, ose a thëmë në situatën më të përshtatshme me luftu, dhe që ka qenë në një farë edhe eksplozimi i tij e bashkëluftëtarëve të tij. Po pashtu në një periudhë vështirë të luftës tonë, ka ardhur një jeshi të madhe, Muja Alia, e Beqa e shumë tjerë, edhe ka qëndruar me javë në vijat më të vështira të luftës në Vllxhan. Ceremonia karakterizuar nga një atmosferë festive dhe patriotike, ku përmes këngës folklorit dhe traditës u nderua sakrifica e dëshmorëve dhe e gjithë atyre që kontribuan për lirinë e Kosovës. Festivali mbarkombëtar i Këndojmë Lirisë do të zhvillohet me 6, 7 dhe 8 qershor në Klinë, duke sjellë para publikut një program të pasur artistik, kulturor, kushtuar trashëgimisë kombëtare dhe vlerave të lirisë.